Përshëndetje dhe mirë se vini të shihni videon 15 fjalë të vështira për të shqiptuar të anglisht e së përditshme. Nga eksperienca ime personale dhe nga një diskutim me një grup studentës që mësojnë anglisht si gjuhë të dytë, ESL, arritëm të kryojmë një listë me 15 fjalë më të zakonshme të anglishtes së përditshme që janë të vështira për të shqiptuar nga shumë njerës. Për një shqiptim më të mirë se sa shqiptimi im, kontrolloni shqiptimin e këtyre fjalëve online duke hapur fjalorin onelook.com dhe gjeni Cambridge Dictionary, i cili ka shqiptimin në British English dhe shqiptimin në USA English. Fjalët e mposhme janë shqiptuar në USA English. Lista fjalëve është si mposht. Chew. To crush food into small, softer pieces with teeth so that it can be swallowed. Clothes. Things such as dresses or trousers that you wear to cover, protect and decorate your body. Pra si që shihni këtu nuk ka fare thë në shqiptim, asë, por shqiptohet clothes. Draft. A current of cold air blowing through a room. Choir. A group of people who sing together. Colonel. An officer of high rank in the army or air force. Squirrel. A small animal covered with fur with a long tail. Comfortable, especially of clothes or furnishings, providing physical ease and relaxation. Available, not busy or not taken. Unfortunate, unlucky. Quinoa, the seeds of a South American plant that are cooked and eaten as food. Cough, it forces air out of your lungs through your throat with a short, loud sound. Gorgeous, very beautiful or pleasant. Thoroughly, completely. Very much. Dessert. Sweet food eaten at the end of a meal. Kjo fjalë shpesh ngatrohet me fjalën dessert, shkretir. Through. In and out. Kjo ka dhe kuptime të tjera, por si preposition ka kuptimin in and out, of. Ka dhe shumë fjalë të tjera, sigurisht, por kjo ishte një listë me fjalë që ne krijuam duke patur parasysh vështësinë e tyre për të shqiptuar në anglisht. Faleminderit që shikuat videon dhe nëse ju ka pëlqyer, subscribe dhe click like.